Përshëndetje, zotit Ushaj. Përshëndetje. Atëherë, mund të ma thoni ju lutem publikisht tashmë me zë dhe figurë, përse vendosët të jepnit dorëheqjen? Po, herë në datë parë falenderoj për intervistën, dhe arsyeja që jap dorëheqjen kam shpjeguar në përmjet rrjeteve sociale, është që unë nuk ndihemi përfaqësuar dhe mendoj që edhe socialistët e Mirëditës nuk ndihen të përfaqësuar me kandidatin që na bën Partia Socialiste me zotin Ndres Dedaj. Në votimin në mandatin e parë para 8 vjetësh, Partia Socialiste e Mirëditës kërkoi Ndres Dedën, e votoi, e mbështeti dhe Ndreza mori një fitore të vlerësuar. Pa. Mandatin e dytë erdhë i komanduar pa asnjë lloj mendimi, thjesht vetëm se ishte i pëlqyer ndoshta i pozicionet caktuar në Partinë Socialiste. Mandatin e tretë, unë me një pjesë të kryesisë Partisë Socialiste, mendoshim që Mirëditën ta përfaqësoje tjetër, një tjetër, edhe i propozuar nga kryesia në qendër, ose i propozuar nga kryesia në shumë. Ajo nuk u morë në konsiderat, nuk u njek asin regull demokratik që tu propozote ose tu votote në Partinë Socialiste. Mirëditë, thjeshtë erdhë me urdhër nga lartë dhe un kam disa arsye, një pjesë të madhe i kam shpjeguar nëpërmjet rrjeteve sociale që Ndres Deda nuk përfaqëson dot elektoratin socialist. Po pse? Un jam antar i Partisë Socialiste, jam socialist që në vitin 91, por nuk mundem që Partia Socialiste të përfaqësohet me njerëz që Mirëditën e shohin të dorës dytë, ndoshta Ndres Deda ka dhe ne obligim tjetër, ka ndaj bashkimit më të madh dhe ne na ka si dorë dytë dhe do të e mbanë edhe Mirëditën, unë nuk e mendoj kështu. Unë mendoj që Mirëdita ka nevoj për një kryetar që të zgjohet me qytetarët mirëditor dhe të bjeri në darkë, po me në të njëtin qytet të frenë darkë. Jo të shkojë të vjeri një herë njavët, ose të hiki dy muaj vetëm në kohën kur ka fushat që intereson rrethës, se nasi herë nuk është me kohët të plotë, vetëm me kohët të pjeshme, kur të shofi të arsyshme. E kuptoj. Ju gjatë mandateve të ti nuk keni bashkëpunuar me të? Unë jam punoj si administratës bashkëake ta 7 vjetë, jam përgjegjë sektori, kam mullu sektorin e shërbimeve një kohë rrëth 4 vjetë, dhe kam qanë i përkushtuar me gjithë stafin tim, por duke mos qanë pjesë e kryetarit bashkisë pasi, ishin shumë arsye që më dashin, se po me kryetarit bashkisë, unë nuk kam pas shansin të hy një herë në zyrët kryetarit bashkisë, në qëse në kënë në Shqipëri, që shefi i shërbimet të një bashkije, mos të hy në zyrën e kryetarit bashkisë, më të thiri herë kryetarit bashkisë, se kjo bo mirë, kjo bo kesh, unë nuk e kuptoj një gjatë tjilë. Këtu, po që se do t'i shesh i shkrytarit bashkisë, do t'i venjë dorën shaf, t'i thush t'i e shumë i zoti, këtu i ke punë mirë. Nëse punën dhe nuk jetë akord me disa punë të kryetarit bashkisë, nuk funksionon. Shumë, unë mendoj, pra 2 vjeç, unë i kam thënë Partisë Socialiste, strukturat Partisë Socialiste, se Partia Socialiste ka probleme dhe problemet kryesore janë nga kryetari aktual që ishte zoti Pjetër Pjetri, e fatmirësisht u largu nga Partia Socialiste dhe Ndres Deda. Fatkeqësisht për mua doli e vërtetë se Partia Socialiste mori stat jo të mirë në Mirëditë, po për të mirë, por shumë keqse. Partia Socialiste gjithmonë e suksesshme në Mirëditë dhe kjo nuk u mor fare në konsiderat. Mua më doli fjala, po për fatkeqësi, unë s'do shumë dali fjala, po më doli fjala. Kështu që un kam një mendim të tillë dhe i besim të tillë që populli i Mirëditës nuk ka për ta votuar Ndres Dedën. Ju kë kishit e kuptova? Ju kë kishit zgjedhur? Kë kandidat kishit zgjedhur? Unë kam zgjedhur si kandidat. Po kë do donit ju pra? Të ishte kandidati socialist? Mbi 10 çuna dhe zonjusha, zonja nga Mirëdita mund ta përfaqësoshin Partinë Socialiste më së miri. E kuptoj, ju keni renditur disa arsye, gati 5 arsye se përse ai nuk duhet ishte kandidati socialistëve, po ndër të tjera ju thoni se bën fushat elektorale me njerëz me precedent penal. Kjo është një akuzë e rëndë. Po, unë të gjithë akuzat i bëj për mendimin tim dhe arsyeja është që në qoftë se do të kesh njëri që je ke kalu në këto sistemet e drejtësisë, ke mbru emrin, je i fort, ke ekonomi, ke mbështetjen e ndërtesës. Në qoftë se do të jesh një qytetar, një intelektual, një njëri që mendon për punën, mendon për qytetin, për progresin, nuk i intereson ndërtesës fare kjo. 60% administratës kanë ardhë në prurje nga matë ndryshme që nuk kanë pas lidhja. Asë në Partinë Socialiste janë në administratën e bashkisë Mirëditë,
njerëz që për herë të parë kanë firmuar pasaportën, nuk kanë pas mundësi, kanë arsim të tunguar edhe jetë djeshar dhe punojnë në pozicione të zgjedhura të Partisë Socialiste. Si mund ta pranojë një kryetar bashkie dhe zoti Ndres Kaçan, edhe kryetar partie, edhe kryetar bashkie ka pas dorë të lirë në të gjitha fushat. Kështu që kjo ka qenë arsyeja, unë mendoj, Partia Socialiste për mua është monopol, është ka çdo lloj shtuk, por unë mendoj se Ndresa ka abuzuar shumë në Partinë Socialiste dhe në elektoratin socialist. Ju largojeni në këtë mënyrë fare nga Partia Socialiste? Ndoshta do të jem Partia Socialiste gjithmonë. Unë nuk votoj në rezetën dhe tani mes dy unë do të bëj përzgjedhjen time. Unë votoj Albert Melyshin, një djal jo me përvojë, por një djal i ri, një djal me perspektivë, një djal me. Për kë kandidon ai? Jeton në Rubi, kurdhëron? Për kë kandidon? Jeton në Rëshen, kandidon fatkeqësisht për Partinë Demokratike, po s'ka lidhje. Pra ju do votoni kandidatin e Partisë Demokratike? Absolutisht, çdo kandidat vetëm të ketë ato hapësira dhe të flenë në mirëditë, të jetë mirëditor, jo nga Tirana. Mirëdita është e vogël sa, por jo të komandohet me pult televiziv nga Tirana. Kjo nuk ta unë nuk e prendoj. Ja kam kërku partisë time, s'pa kam arbush në konsiderat fare. E kuptoj, keni frikë për këto deklarime që keni bërë edhe në rrjetet sociale edhe publikisht dhe të kushaj? Në rrasë të tjetë me largimi nga puna, gjatë cilët në rrasa, po që si e kundra ti të presekuton, se mund ka kërku largim nga puna, më ka kërku gjitha dhe nuk e, i ka marrë prasysh tjera. Për probleme tjera personale, nuk jam i shqetësuar fare. Po kush e zgjodhi Ndrec Deda në gjykimin tuaj si kandidatë socialistë dhe pra të zonë? Unë mendoj që Ndrec Deda jashtë të prezentu e diramës, jo ashtu si shtashtë, si shu i ka interesu qaqët saktuara, nuk mund të saktoj emra, unë kam mendimet mija, por nuk janë për t'i bëha mediatike. Dakord, ju falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt që patëm së bashkë. Ishte tajsi dhe unë falenderoj ty. Falemderit. Okej, kthehemi në studio, me mua është në studio tani Zoti Tomor Alizoti.